Nard, çfarë ishte kjo lëvizje e zotit Bardhi? Ishte surprizë? Surprizë? Për ju? Surprizë nuk mund të them se ishte, sepse zoti Bardhi kishte të paktën një 2-3 muaj gjatë periudhës së verës kryesisht që kishte treguar qartazi një lloj largësie nga le të themi ish kryetari Basha, kryetar aktual mbas të zgjedhjeve që ai bëri në datën 29 korrik. Kështu që surprizë jo dhe aq, por unë dua të saksoj vetëm një gjë sipas mendimit tim të paktën, nuk është një bashkim le themi i Partisë Demokratike ose të paktën i asaj që quhet rithemelimi ose që nuk pranon zotin Basha në kryesimin e Partisë Demokratike. Ishte thjesht një tryezë për të unifikuar qëndrimin opozitar, duke qenë se jemi në sesionin e ri parlamentar. Domethënë në pjesën e dytë të sesionit parlamentar. Kështu që duhet të rregullojmë termat pikërisht për këtë arsye, sepse edhe gjatë këtyre ditëve kanë vënë re domethënë që shumë komentues kinse ose edhe padashi kanë dashur si domethënë që ta konsiderojnë ja tani shkoi Bardhi tek Berisha apo Berisha shkoi te Bardhi pas gjithë luftës politike që jemi mësuar domethënë dëgjojnë të paktën këto dy vitet e fundit. Në fakt ishte thjesht një takim, një tryezë për të vendosur disa piketa në lidhje me mënyrën se si opozita do qartësohet në parlamentin shqiptar dhe në anën tjetër kemi parë që të paktën gjatë këtyre 2-3 ditëve të paktën zoti Bardhi dhe grupimi i tij zëra të qëndrueshëm si për shembull Gjekarka apo Koreshi apo Dashula, të cilët kanë thënë shprehimi që ata nuk e njohin zotin Sali Berisha si kryetar të Partisë Demokratike, ashtu si kundër nuk njohin dhe zotin Basha si kryetar të Partisë Demokratike. Kështu që të flasësh për bashkim, më duket domethënë nuk po them utopike, sepse utopike do të thotë domethënë që mos ndodhin kurrë, por nuk është realiste, se nuk ishte bashkim.